kjo mua. Kam 37 vjeçet edhe po. Mbushni poma të avë. Votoro dhe pak. Jetë dhe pak, jetë. Votoro, edhe janë 2 metra kësë kanë. Më tujte. Për të vajtë latinë. Më tujte atë e ku ishim brem t'ina mojnë në tesë, për shë porë. Drejtë porë, të e. Hajde, po, shë për dhe. Po. Da, në ujë, da, në ujë, da, në ujë, Lisht jemi në teritorin e fshatit Lofkand, kufi me njësin administrative të Rushdis, fshatin Drenie dhe zonën e Roskovecit. Zjarri vazhdojnë prej 5 ditësh, terreni i vështirë, ka bërë pa mundur në hyrjen e mjetëve zjarë fikse të gjithë, po punohet me fuqi maksimale të burime njëzore të bashkisë Malakasa. Aktualisht në teren janë 62 forca punëtore të mbështetura nga zjarë fikset, mjetet e tjerë në marjes shërbime publike, është policia bashkiake, gjithë efektivi i zjarë fikseve, drejtoria e shërbimit fyore, emergjenca civile dhe ndërmarrje shërbime publike në koordinim me institucionin e prefektit dhe në bashkëpunim me dy bashkitë tjera, bashkinë Fatos dhe Roskovec, po bëhet dhe mundi gjithë perimetri jashtëm aktualisht është jo aktiv. Natyrisht, lënda dorësore pisha e cila mundëson në periudën e mbas ditës, për shkak të erave e reaktivizimit e tyre, në detyronë që ta kemi në kontrol të vazhdushëm. Aktualisht përpunohet me shuarje në atyre vatrave shumë të vogla zjarit janë në tungje dhe pishave, dhe besoj dhe shpresojmë që brenda ditë sorme kjo të shuat të cisht zjarri në gjitha si vëfajgje. E shëndëmtuar një si vëfajgje shumë kësë të rrushme pyore, kërësisht në pisha, si që ne jemi aktualisht në këtë vend këtu, por besoj në angazhimin e madh nga të gjitha institucionet dhe koordinimin e institucionit perfekt do të bëjmë të mundur që të vënë në kontroll gjithë të sipërfaqes zjarri në perimetër goxhat të madh. Natyrisht ndihmës dhan edhe forcat e emergjencave civile, drejtoria e përgjithshme emergjencave civile me vendosjen e një helikopteri ka punuar për 2 ditë par dije dhe dije për shfaqjen e varrit vatrave të zjarrit. Natyrisht ky terren ka qenë vështirë, e bën pamundur futen e
mjeteve pavarësisht se ne kemi në dispozicion edhe skrepa, autobote me ujë dhe gjithë të tjera, por terreni pamundson gjatë tillë dhe kryesisht po punohet me shuarje duke punuar vetë njerëzit në terren.